Përshëndetje nxënës të dashur. Sot nuk do të zhvillojmë ndonjë njësi, mirë po do të bëjmë përsëritje të dy njësive, të izotopeve dhe masës atomike relative. Me ju do të jetë Bulca Kuçi, mësimdhënëse e kimisë. Të dashur nxënës, çfarë quajmë izotope? Të mendoheni pak. Pra, izotope quhen atomet me numër atomik të njëjtë, por me masë të ndryshme. Po ku shënohen izotopët? A shënohen pranë simbolit? Ndoshta mbi simbol? Ndërsa, përgjigjja sakt është pranë simbolit. Cilat janë izotopët e hidrogenit? Pra, hidrogeni ka 3 izotope. Ka protiumin, deuteriumin dhe tritiumin. Kalojmë tek pyetja tjetër. Si shënohet numri i Avogadros? Shënohet me AN, NA apo AL? Pra, përgjigjja sakt është numri i Avogadros shënohet me NA. Njësia karbonike shënohet me A të vogël, U të vogël, me shkronjen B, C, apo dhe K. Pra, përgjigjja sakt këtu do të jetë U. Masë atomike relative quajmë. Masa atomike një elementi e shprehur në njësi karbonike quhet masë atomike ose masë atomike relative dhe shënohet me AR. Po masë molekulare relative çfarë është? Masa e molekulës e krahasuar me njësin karbonike. Me çfarë shënohet masa atomike? Shënohet me MR, UR, AR apo me TR. Pra përgjigjja e saktë këtu do të jetë AR. Masa molekulare relative shënohet me MA, MR, MK, MU. Pra përgjigjja e saktë këtu do të jetë masa molekulare relative shënohet me MR. Tani do të më tregoni cila është e vërtet këtu. Kështu që një mol atome i hidrogenit peshon 1 gram, apo 2 gram, apo 3 gram. E vërteta këtu është që një mol atome hidrogen peshon 1 gram. Faleminderit shumë për vëmendjen tuaj, shihemi në njësinë e radhës.